Në sot e gjithë ditën nuk e dim nëse padia e spakut ka nisur për padi, ose më saktë hetimi pa ka nisur për padin e Zotit Valteri, apo për faktin që Zoti Meta akuzohet si shpion. Pra, këtu... Jo, spaku nuk ka nisur padi për këtë. Hetimor, hetim. Se pa thash... Hetim. Kërka. Se për qajimin e këtu? Për spaku, jo. E ke gëbim? Për bashkëpunimin me... Jo. Spaku ka kërkuar verifikimin e emrit Ilir Meta. Po, këtë ka njësur nga kjo ime. Ka lidhje me këtë. Si? Ka lidhje me këtë. Verifikimin? Jo. Për qa duhet verifikimi? Nuk e bën dot spaku verifikimi se li ligji. Për çfarë duhet verifikimi? Po. Do dalim, që sot e gjithë ditën ne nuk e dim se për çfarë po heton spaku. Pra, tu ja për këtë që tha këtu nuk e di. Jo, zotri. Jo. Po kjo është jo, jo për jo. Na jo, po them dhe. Do të deklaroj një sekondë ta dëgjoj. Nuk është deklaroj. Kjo është ajo që doje ti të kishte ndodhur, po s'është e vërteta kjo sepse e vërteta e madhe është që këtu hidhen informacione në ajër. Dhe nuk ka përgjithësi institucioni për katës, aq më tepër institucioni drejtësisë për tonë. Për çfarë po hetojmë? Po se ke dëgjuar ti që spaku doli aty, doli në televizion. Nuk ka dalë. Po se ke dëgjuar. S'ka dalë. Doli më tha, kam regjistruar procedimin penal. Ta ka thënë ty. E tham, ta ka thënë ty. Po askush paske, paske. Por zotëri edhe një herë nga parë, sot e gjithë ditën nuk e dim se për çfarë po heton spaku Ilir Metën. Ka dalë kryetari, kryetari spakut dhe e tha, ke regjistruar procedimin penal, po zhvilloj me tim. Sigurisht, mos se kushdo që shkon aty dhe bën një padi. Kushdo që e bën po pra po. Kushdo që shkon çon një padi aty sigurisht që spaku është detyruar ta marrë në zërat. Po ju vetë gjithë ditën, ore. Si deformoni? Si si deformoni? Para pak e deformove atë problemin e asaj the, erdhi një ajo një faks në Amerikë. Po çfarë faksu ajo? Thot kryetaria e autoritetit. Nëse ka njëri. Na dosje thot. Mbaroj. Nëse ka njëri që ka. Nëse ka njëri që ka deformuar në mënyrë të paturpshme, duke mbajtur mikrofonin, ky je ti. Sepse e nisi duke thënë që të gjithë studentët janë të Partisë Demokratike, ndërkohë që studentët nuk kur kanë shkuar këra mizalije, s'ka pas Partisë Demokratike. Po kur deli dhe flet broçkulla, po ata që duan dhe mashtrime, e kupton? Ja fut si ka upeles, si s'kishe lindur as përgjithësi. Ju më thuar, orë shqyrës kisha lindur se do të kisha pasur ty gjyqtar në kruj. Dhe ti ke dëgjuar, ti ke dëgjuar. Shqyrë që s'kisha lindur se do të kisha pasur ty kryetar partie. Jo mua. Dhe shqyrë e saj sa tjera. Jo me jo. Po fakti zi është që sot tashi u kam lind dhe të kam përball ty që flet traplishin nga pjesë deri darë. Dhe kjo tashi është kjo është tepër. Sepse jo. Dorok tashi, tashi futet tashi. Ja, po tashi futet tashi gjithkohë. Si Mund mbalësh ta dëgjoj lutem. Jo. Po. E kupton tash, kjo është ideja. Pra, ajo që po them unë që ajo gjë duhet të hetohet zotëri pa diskutim. Po problemi është që këtu gjërat nuk hetohen, këtu gjërat shpërdorohen dhe me të drejtë personazhet që vijnë në akuzë sapo ata dalin në opozitë, ndërkohë që sa ishin në pushtet nuk kishin këto lloj reagimesh. Kjo pastaj ngren dyshime dhe vjen në pikpyetje atë që ne do donim shumë që drejtësia funksiononte, që autoriteti i dosjeve të ishte i paanshëm, që pa ditë, dyshimi yt edhe në këtë rast është që e gjitha është brenda një mekanizmi të lojës politike. O Alban, sigurisht që ky sa u tha që e shkarkoi parlamentin, ta thonë që kur shkarkoj, e shkarkoj më parlamenti. Mos të kthej. Akoma s'pashu po jau. Ai shkarkoj parlamenti atë. Përpaçi ndryrë. Atë nuk është punë si ja thanë mbrapa, mbasi iku. Ndryrë. Ja thanë e shkarkoj. Ju lutem. Për çfarë shkarkoj? Ju lutem. Parlament. Ju lutem. E dëgjon vetëm kur flet? Jo, më dëgjoj. Me dëgjimin po i vëmë qartë është. E kam seriozisht. Jo, unë vetëm drejt do të pyja. Jo, mos më drejt do të. Sepse asnjë studio nuk do të drejt. Ne është ty shqiptar. Kam parë, po dole ti. Kam parë në momentet e caktuara atë. Kam parë regjistrimin e Saliut. Dhe ato do thuash, nuk del dot në linjë atë. Saliut e ngrën me lumë. Unë nuk them atë gjëra. Unë po them një gjë që ti ke drejtën tënde të ti. Dajeti 97-s, i dajeti para 90-s, i dajeti mas 2000-shit, kështu drejta jote më zotëri. Pikrisht. Po paktën mos më bëj pismuar flas sepse unë nuk do të jo, po jo, të lash të mbytesh në llumin tënd dhe më le të flas unë siç e di unë. Se sa i pis jam unë apo ti na ore zotri, jo po pra po, e ka gjikuar shqiptar. Gjikuar shqiptar. Pikërisht. Mbaroj pjesa personale. Do ju lutem, avokat Koka, do ju lutem të dyve
ti të ngeli ora atje ku je. Ti je në atë lumin e Partisë Demokratike. Është është drejta, është. Po e keqja jo se ti vajte atje kur ajo vdiq. Aty jam. Jo që e keqja me madhe. Apo shikoj sa është drejta, është drejta e kokës të mendoj si të doj ai.